Vitin tjetër që më dojnë Deri në kush referuar ka të ligjor edhe të gjithë prokurosit, kush merret person përgjegjës për prokurim, do të jetë të certifikuar gjithë në asfa. Pra të kalojnë provimin. Marrin limin bazë. Pas kushtit, shtator. A kam mundësi delegim filme? Si delegim? Delegimi e filmë për shembull liti për 2 muaj trajnë. Era me Si ta delegim? Kush titullari apo kush? Kush nëse titullar. Kush unë? Vetë titullari delegimi, pas kush tjetër? Jo, po flas për sistemi. Po flas në sistem. Po se cili antar i komisionit dalluar në ka, s'ka fleksor. S'ka lidhje, do të zotësoj me një tjetër një titullari. Pra të drejtën e delegimit, dëgjoni me vëmendje, ligji i prokurimit me neri 21 dhe 73 BKM-s janë një vetëm titullarit të autoritetit kontraktor, drejtuesit të institucionit. Ai mund ta delegojë rolin e vet. Pra, po te ministri i financave nuk është titullari i autoritetit kontraktor, por referuar në ligjin e LPP-s 73 BKM e delegon të drejtë. Pra, vetëm për tendera, që dua të them shqip, thot, titullari i autoritetit kontraktor për vitin 2026 do jetë sekretari i përgjithshëm Pilar Fisteku, i cili do të ushtrojë gjithë të tjerët pastaj si antar i komisionit prokurimit me vlerë të vogël. Je sot, ti ke nisur nga puna, nuk është se të delegohet ty. Je ti, do ikësh 3 muaj me, ku e di unë, retreat. Atë po them, nëse s'ka certifikat ai tjetër. Nuk mund të marrë. Jo. Duhet i certifikojë një ditë. Kush merr në procesin e prokurimit nga shanifikat. Kemi një problem se tani unë punoj te komisariat. Ne për shembull 70 policë, po flas efektiv. Të 70 gjatë vitit Ishte grupi i menaxhimit strategjik apo drejtuesi i institucionit titullari? Po thuaj se të gjithë e kishim bërë gabim, kishim thënë grupi i menaxhimit strategjik. Po duhet, pra ata e hartojnë, edhe ata e miratojnë, ama mbulën përfundimtare e vendos titullari i institucionit. Edhe ne që jemi në Ministri të Financave gjithë gabime kishim bërë. Ja dhe unë e para, do të them 3 pikë më shihur vetëm për këtë. Po nga që unë jam pjesë e ekipit dhe gjithmonë ne e miratojmë dhe ja çojmë aty për prezantim. Nuk është, se kam parë që ministri në fund ta miratojë. Nuk e kuptova dhe ju thashë këtë taskës dhe apo pos mund si dhe i përgjigjen bandës së pyetjeve, se edhe nuk jam e bindur për atë. S'kam parë ministrin. Se ministri është pjesë e ekipit të drejtuesi i ekipit. Dhe janë të gjithë drejtorët e përgjithshëm dhe në drejtarë. Është pyetje kush e harton apo kush? Jo, kush e miraton? Si e ka miraton? Po ne grupi strategjik po Ai është pjesë e grupit bashkëpunësh ligjërisht nuk e di. Ai është pjesë e grupit të shkretari jon. Ai drejtorët e përgjithshëm dhe në drejtarët e hartojmë atë, miratojmë, hartojmë, e zografisin të tërë, nuk na del ai se del, nxjerrni urdhë më vetë ai që e miraton këtë gjë. Kështu që se do të bie dhe si kjo pyetje mbani është drejtuesi. Pra ministri apo nuk si të duar pyetje por të grupi strategjik të po ishte drejtuesi. Po ankesa për dokumentat e pendër brenda sa ditës bëhen, një procedurë të hapur thjesht thuan procedurën e hapur. Pra kishin 2 momente të ankesa, ankesë për dokumentat e tendrit, ankesë për vlerësimin e ofertave. Për dokumentat e tendrit kur bëj ankesa? Për tendrat në kufilin lart monetar, që ishte hapur dhe hapur e testuar. Këto quhen në kufilin, ha? Brenda 7 ditëve nga publikimi i dokumentave të tendrit në faqen zyrtare të APP-s, mos e ngatroni. 7 ditë. Kurse për tendrat mbi kufilin lart monetar brenda 10 ditëve nga publikimi i dokumentave ose modifikimi i dokumentave. Në rregull? Po për vlerësimin e ofertave, i njëjti afat. 7 ditë për të hapur të testuar dhe të hapur, por kur fillonte momenti? Se do të bjeri kjo pyetje. Nga publikimi i njoftimit fituesit para prag. Në rregull, mos e harroni. Jo nga njoftimi klasifikimit. Njoftim klasifikimi ka qenë në kuadrin ligjor tashmë të shfuqizuar me kuadrin ligjor. Momenti i aktivimit fillon nga publikimi i njoftimit fituesit para prag. Ë? 7 ditë për procedurën e hapur dhe të hapur testuar, 10 mbi kufilin lart monetar. Po personi ekonomik i interesuar, kur bëte të drejt, kur kishte të drejt? Brenda 7 ditëve mbi kufilin lart monetar me publikimin e ankesës në KPP
Më përpara, me kuadër tashmë shfrytëzuar, ngri operatori 10 dhe ngrinte për 9 të parë ngrinte pretendime, kene. Thoshte skualifikon të parë se nuk plotëson specifikimet e dytë. Vinte ankesa kene ne jo panin të njëjtin qëndrim. Thoshim i kualifikon. Çfarë bëta ai shkonte në KPP, brenda ditës shkonte në KPP, zgjidhte vendim KPP-ja po ka të drejtë skualifikon 9 të parë dhe linte të 10-ën. Diferenca midis të parit dhe të 10-it ishte miliona. Ë? Na ditën e vendimi, rivlerësoni procedurën, ne thoshim jo, prap nuk jemi dakord, ju lutem rishikoni vendimin. Ja çonim KPP-s, KPP-ja thoshte zbato vendimin tonë. Ne e çonim në gjykatë ankimon në gjykatën e apelit, po pavarësisht aktimit të apel nuk e pensionon vendimarin akor, pra vendimin kontratë. Tani, në momentin që një operator ekonomik ngre pretendime për një operator tjetër ekonomik, ati lind drejta të paraqisë kundër argumentat. U hap tenderi në datën 22, okay? I vlerësuan. Zorëm njoftim fituesin paraprak në datën 22. Deri në datën 17 po marrësh procedurë e hapur dhe hapur e dishtuar. Deri në datën 17 kap të drejtë të bëj ankesë. E bëra ankesën në datën 15. Ngre pretendime skualifikimi operatorit ekonomik Vjosa nga procedura filantristeku është i kundralishëm. Pas greun, pra, për pretendime pse më ka skualifikuar. Pasi pretendimi se operatori ekonomik Vjosa nuk ka paraqitur certifikatën ISO-ja takot nuk qëndron sepse në dokumentacionin e ngarkuar te oferta teknike kemi ngarkuar formularin e drejtë që quhet certifikatën ISO. Nuk plotëson eksperiencën në bashkët e ngjashme deri 20%. Me faturat e dorëzuara me subjektin filan, fistek, me autoritetin kontraktor, kemi dorëzuar fatura në vlerën totale që kalon 20% të vlerës përcaktuar. Ndërkohë, sepse unë për ishi është okay i kualifikuar, dyshi okay i kualifikuar. Unë jam treshi që jam kryq, okay? Dhe 4 që është kryq. 5 është okay. Në rregull? Tani unë jam kryqat që jam kryq, që më kam skualifikuar. Dhe në postë kuptimi është i padrejtë, sepse unë i plotësoj. Ndërkohë ngre pretendime të i pari i kualifikuar nuk qëndron pasi operatori ekonomik në djenin time, se gjithmonë të bëni hipotetike, në djenin time nuk ka plotësuar formularin e deklarimit me të dhënat e sakta siç kërkohet, sepse nuk ka dhënë adresat e dokumentacionit ja futa kod. Nuk plotëson xhiro mesatare, i dyti nuk ka paraqitur katalogut, ja futa kod tani, I treti të ngjelet diskualifikuar, por pra të mos ndryshojë gjendja këtu. Pra të keni diskualifikuar, por autoriteti kontraktor nuk ka parë të specifikuar sepse ky kras sa dokumenti po në kodë specifike. Ndërsa edhe për të pesti, po nuk plotëson eksperiencën në bashkët e ngjashme. Ja? U publikuar në datën 15 ankesa. Tani, si pari, si dyti, si treti, si pesti, duhet të paraqesin kundër argumentat e veta brenda 5 ditëve, pra nga data 15 deri në datën 20, ta duhet të paraqesin kundër argumentat e veta. Thonë jo. Unë i plotësoj kriterë për kualifikim, ky tjetri që ngjelet diskualifikuar dhe si intereson pare dhe mund të mos parë. Po këta dy që janë të kualifikuar, duhet patjetër të paraqesin kundër argumentat e veta, se ai mund të ketë futur dhe kot. Dhe në momentin që të mëtoja merr ankesën e këtij në shqyrtim, dhe ky nuk ka paraqitur kundër argumenta, në rast se AK-ja dhe KPP-ja konstatojnë që me të vërtetë ta nuk i plotësojnë dokumentat, i skualifikojnë dhe këta pasin më të drejtën e ankimit, nuk bëjnë dot më. E kuptuat? Pra në momentin që cënohen nga drejta e dikushtit që janë cënuar nga 4, që kanë mbytur pretendime krahas për veten e vet, po kanë mbytur pretendime edhe për këta. Tyre në momentin e publikimit të ankesës në KPP, ulen të drejta të paraqisin kundër argumentat. 5 ditë për procedurën e hapur dhe të hapur të shkruar dhe 7 ditë për tendrat me kufin lartë monetar. Çfarë bëj? Pra, në përputhje, kufiri monetar është vlera monetare sipas së cilës, në përputhje me ligjin dhe rregullat e prokurimit publik,
bëm përcaktimin e darë të llojit të procedurës, se si tha, sa i kemi në dispozicion, përcaktojmë edhe llojin e procedurës. Në përputhje me ligjin dhe rregullat e prokurimit publik, përcaktohen rregullat procedurali, kryesisht në përcaktimin e afateve kohore, në procedurat e prokurimit që do të përdoren nga autoriteti kontraktor. Pse? Se si tha, nëse është deri në 1 milion lekë të reja, çfarë afati përcakton dhe rregullat e kemi të hapur të thjeshtuar 1 ditë. Nëse e kemi të hapur të thjeshtuar mallra, 10 ditë, ë? Edhe punë, pra 10 ditë hapur të thjeshtuar dhe 20 ditë. Okej, e kuptuat, pra përcakton afatet. Rregulla procedurale për çdo procedurë dhe përcaktim në afate më shumë se 1 ditë, 10 ditë, 15 ditë, 30 ditë. Nga 20 e shkurtojmë me 5 del 15, ka 35 me 5. Pra përgjigja A, njëshja A-ja. Autoriteti kontraktor në fazën e hartimit të nevojave, si tam, si ndanin procesi prokurimive, si ndajnë në 4 faza. Faza e identifikimit të nevojave, faza e dytë ishte hartimi i dokumentave të tendrit, vlerësim dhe menaxhimi i kontratës. Në fazën e parë, kur identifikojmë nevojat, do të themi çfarë duam. Duam karrike, tavolina. Okej, identifikuam to. Çfarë bëjmë? Bëjmë përcaktimin e specifikime teknike. Çfarë parametrash duhet të kenë këto, I bëm dhe çfarë bëjmë pastaj? Bëjmë llogaritjen e fondit limit objekt prokurimi. Në rregull, llogaritja e fondit limit në sa alternativa kalon? Në 4 çmimet e instatit, çmimet e kontratave të mëparshme të ngjashme, çmimet e ofertave mesatare të marra në treg dhe çmimet ndërkombëtare. Bazuar në 176, okay? Në fazën e hartimit të nevojave, faza paraprake. Çfarë mban në konsiderat autoriteti kontraktor? Fondi limit që ka parashikuar në gjysmë parashikim prokurimit publike, natyrën e mallrave, punëve apo shërbive, apo metodën e përllogaritjes së vlerës limit të prokurimit. Në fazën e hartimit të nevojave, fondi limit, natyrën e mallrave, punëve dhe shërbive, apo metodat e përllogaritjes së vlerës së prokurimit. Çka sa të ngjashme janë? Në fazën e hartimit të nevojave. Mallrat, edhe ato. Pra bën, ti kur përcakton në fazën paraprake, shikon çfarë natyre kanë ato njerë, okay? Pastaj kalon tek llogaritja e fondit. Vlera e përllogaritur e prokurimit. Pra kur llogarisim fondin limit të dispozicion, duhet të jetë vlerë reale e përllogaritur. Në momentin që hartojmë buxhetin, në momentin e hartimit të regjistrit të parashikimit prokurimit publike, apo përpara nxjerrjes së urdhit të prokurimit. Pra, gjoni me vëmendje se ti vetëm vlera e përllogaritur e prokurimit. Prokurim tani. Duhet të jetë një vlerë reale e përllogaritur. Në momentin e hartimit të buxhetit, jo, buxheti është paraprakisht. Në momentin e hartimit të regjistrit të parashikimeve të prokurimeve publike, jo, se regjistri është parashikim. Përpara nxjerrjes së prokurimit, urdhit të prokurimit. Kjo është ajo faza paraprake që ne identifikojmë nevojët, bëjmë specifikime teknike dhe llogarisim fondin limit. Pra, urdhrin e prokurimit ne nxjerrim bazuar fondit, që bën grupi punës. Nuk marrim as ato që kemi në buxhet e as ato që kemi në regjistër. Se përpara nxjerrjes së urdhrit të prokurimit, ne gjithmonë çfarë bëjmë? Dokumentojmë llogaritjen e fondit limit. Pra ajo është vlera reale dhe si bëhet kjo llogaritje vlerës reale? O me çmimet e instatit, o kontratën pashme të ngjashme, ose çmimet e ofertave të marra në treg mesatare, ose çmimet ndërkombëtare. Ne mund t'i alternojmë të gjitha këto alternativa për të marrë vlerë reale, me qëllim që mos ta dështoj procedura e prokurimit. Pra, vlera e përllogaritur e prokurimit duhet të jetë vlerë reale e përllogaritur përpara nxjerrjes së urdhit të prokurimit. 3 C-ja. Për marrëveshjet kuadër dhe sistemin dinamik të blerjeve. Vlera që do të merret parasysh u thashë edhe tani që së marrim. Në shpalljen e procedurës, pra kur shpallim procedurën çfarë vlere vendosim? Vlerën maksimale e parashikuar pa të vëshë të gjitha kontratave që mund të lidhen gjatë gjitha afatit të marrëveshjes kuadër ose sistemi dinamik të blerjes, vlera maksimale e parashikuar të gjitha kontratave që do të lidhen në 2 vitet të marrëveshjes kuadër,
vlera e parashikuar në projekt buxhet dhe në regjistër parashikimit prokurime publike për vitin buxhetor që shpallet procedura, apo vlera maksimale të gjitha kontratave që mund të lindin gjatë vitit të parë të marrëveshjes skuadër ose sistemi dinamik të blerjes. E parë, vlera maksimale e parashikuar e të gjitha kontratave ose ndryshe quhen mini kontrata gjatë gjithë periudhës së marrëveshjes skuadër. Në studimi i tregut ka për qëllim, dhe këtë e mbaj mend ka qenë. Ndarjen e procedurave në kombëtare apo ndërkombëtare? Jo, se nuk është ky qëllimi. Për llogaritjen e një vlere reale në kohën, pra, për llogaritjen e një vlere reale të kontratës dhe të shmang dështimin e procedurës që vlera nuk përputhet me vlerën e tregut. Për saktimin e fondit limit, i cili referohet vlerës më të ulët të marrë në treg. Jo, si kemi thënë, për saktimin e fondit limit morëm 3 oferta, nuk e saktoj fondin limit me atë që ka vlerën më të ulët, po tham vlerën e ofertave mesatare, Pra kush ishte për llogaritjen e një vlere reale të kontratës dhe të shmangë dështimin e procedurës. Pra studimi i tregut, çfarë ka qëllim? Pra që të nxjerrim një vlerë reale të tregut, me qëllim që procedurat ne të mos na dështojnë. Nuk e nxjerrim në fondin limit me çmimin e ofertës më të ulët që morën në treg, për llogaritjen e fondit limit. Okej. E mbani mend. Pra pesa bëj. Enti kontraktor apo autoriteti kontraktor kur e kërkojmë sigurimin e ofertave? E kërkojmë në të gjitha procedurat e prokurimit, përjashtuar procedurën blerje e vogël. Se në procedurat blerje e vogël thamë ne nuk kërkojmë sigurim oferte, se sigurimi i ofertës është 2% të fondit limit objekt prokurimi. Për sa kohë që në procedurën blerje të vogël referuar udhëzimin numër 5, 55, ne nuk e deklarojmë fondin limit, s'ka si operatorët ekonomik të paraqesin sigurimin e ofertës në 2%, se nuk e dim fare. Nga cili rol bëhet procesi i pezullimit në procedurës në sistem, edhe kjo pyetje ishte, nga administratori, njësia e prokurimit, KVO apo audituesit? Administratori. Se në rastin na vin ankesa për dokumentat e tenderit, si tham, pezullimi i procesit prokurimit duhet bëhet nga administratori. Edhe kjo ishte pyetje. Me çfarë llogarish duhet të jetë i pajisur komisioni prokurime vlerë të vogël, auditues, njësi prokurimi, KVO apo BJA dhe C-ja? Edhe njësi dhe KVO, pra është BJA dhe C-ja. Në rregull? Në cilën fazë të procedurës së prokurimit kërkesë për hiqjen i parë, nuk është procedura e hapur e thjeshtuar, është njoftimi i operatorëve ekonomik në sistem. Pra në procedurën kërkesë për propozim më përpara, ne i ftonim, ishin të detyruar të ftonin 5 operatorë ekonomik. Në procedurë të hapur të thjeshtuar tani nuk i ftojmë më operatorët ekonomik, kalojmë automatikisht. Edhe kjo ishte. Sa është afati minimal në sistemin e procedurës së prokurimit sistem dinamik të blerjet? 24 orë, 3 orë, 12 orë apo 6 orë? 3 orë. BJA të biletat e kemi 3 orë. Pra 23-shi është BJA. 22-shi ishte C-ja. Në sistemin dinamik e kemi 3 orë, në blerjen e vogël e kemi 24 orë, në hapur të thjeshtuar 10 ditë, në të hapur 15 ditë, në mbi kufrin e lartë monetar 30 ditë. Cili është hapi i parë që duhet të bëhet në sistem përpara se të filloj një krimi, një procedurë e prokurimi? Pra, përpara se unë të filloj ta bëj, çfarë duhet të kem? Për llogaritja e fondit limit, urdhri prokurimit apo krijimi i elementit të regjistrit? Asnjë. Krijimi i elementit të regjistrit. Sepse mua në rast se më vjen një kërkesë e bëj gjithë procedurën, filloj ta jap në sistem dhe nuk e kam atë si element regjistri, unë nuk filloj dot të procedoj në sistem. Pra duhet jetë patjetër si element regjistri, se nëse nuk është si element regjistri, ti nuk procedon dot në sistemin e prokurimit elektronik. Natyrë të përsëritur, kur autoriteti kontraktor nuk dikon dhe sasinë eksaktë. Për të arritur një marrëveshje ndërmjet një apo më shumë autoriteteve apo enteve kontraktore dhe një ose më shumë operatorëve ekonomik, autoriteti kontraktor përdor marrëveshje kuadër për punë, madhra dhe shërbime për procedurat mbi kufirin lart monetar, apo autoriteti kontraktor përdor marrëveshje për mburë, madhra dhe shërbime për procedurat mbi kufirin e ulët monetar, kur i di nevojat, por nuk dikon e lëvërimit të tyre, apo autoriteti kontraktor përdor marrëveshjen kuadër për punë, madhra dhe shërbime, shërbim konsulence për procedurat mbi kufirin e procedura me blerje me vlerë të vogël. Kush ishte? E para, autoriteti kontraktor përdor marrëveshje kuadër për punë apo për të arritur një marrëveshje ndërmjet një ashtu autoriteti kontraktore ose një ose më shumë operatorëve ekonomik. Se ti merr pjesë në tendër, ti skualifikosh në okay? Se ti e di, edhe monitorat në shtetë. Okay? Skualifikojnë në përqëtësi, i në përqëtësi, dhe në të të dhe, po skualifikojnë në bërtës. Në të dhe në të
Pra, nëse një operator ekonomik të mbështetet në kapacitetet e investimentit të tjerë të mbështetjes, të shpejtë të mbështetjes në pjesë të limitë apo procedurë, atëherë kush kualifikohet për të bëjë këtë? Ofertuesi apo subjekti të mbështetjes? Subjekti të mbështetjes. Tem çdo reciprocidade também. Tá, não tem a oferta dessa. Se the joint venture, não é? Ama Hakan bir yaklaşım çünkü. Paketin diye. Não oferta, porque aí tá dando a baixa de na música. Zaten paketin diye. Edhe në joint venture, nëse ne të dy bashkojmë kapacitetet bashkë, ti 40, tu 51, ti nuk mund të marrësh pjesë veç në terren. Se skualifikojnë të dyja. Pra, kapacitet mbështetjes skualifikohet edhe për shkrimësi. Në rast se marrin pjesë në joint venture, marrin edhe bankarizimin e Çfarë significa për të parë? Ne shkaqëm bashkë, bankarë bashkë. Vetëm për kontratat për publike për punë, mallra dhe shërbime me vlerë mbi kufilin e lartë monetar, për prokurimet publike, vlera e përllogaritura të cilave brenda një viti kalendarik është në kufilin e ulët monetar, apo të gjithë llojet e procedurave të prokurimit me përjashtim të procedurave vlerja e vogël, okay? Pra sigurimi i ofertës kërkohet në të gjitha llojet e procedurave të prokurimit, përjashtuar procedurën vlerje vogël 6-7. Në rregull? Autoriteti kontraktor e konfiskon sigurimin e ofertës. Tërheqjes së ofertës pas afatit përfundimtar për paraqitjen e ankesave, mos paraqitjes së sigurimit të kontratës kur oferta është shpallur fitues, në rast se kontrata nuk nënshkruhet nga ofertuesi fitues për ndonjë të forcës madhore. Bëja, pra ti e nxore atë fitues, e konfirmove përfundimtarin, thua sill sigurimin e kontratës, ai nuk ta sill sigurimin e kontratës ty. Ti çfarë bën? I konfiskon sigurimin e ofertës. Në rregull? Po si tham, kalojmë do të i dyti kualifikuar? Jo, nëse diferenca është më e madhe se 2%, në rastin kur është përdorur si kriter për caktimi i ofertës fituese, pra çmimi më i ulët. Dhe kur ofertuesi fitues, pra është konfirmuar njoftim fitues, nuk bën sigurimin e kontratës, ose nuk arrin ta nënshkruaj kontratën, nuk do të vjet, hiqet. Autoriteti kontraktor çfarë bën? Përzgjedh, domethënë, vetëm ofertuesin e renditur i dyti në listën e ofertave të përzgjedhura që kanë mbetur, vetëm nëse diferenca ndërmjet ofertës së kualifikuar në vendin e parë dhe asaj në vend të dytë është më e madhe se vlera e sigurimit të ofertës, që është rrua, apo ofertat e renditura në vim, në rast se diferenca e ofertës së radhës me ofertën fituese fillestare të tërhequr të mos jetë më e madhe se vlera e sigurimit të ofertës të renditur para saj. Pra 8C-ja. Pra ne kalojmë të ofertuesi i dytë i kualifikuar në radhë, vetëm nëse diferenca midis të parit të tërhequr dhe atij që kalon kualifikimin nuk është më e madhe se 2% e vlerës së sigurimit të ofertës. Në rregull? Kundër veprimeve apo mosveprimeve të autoritetit kontraktor, pra këtu jemi në rastin e ankesave. Operatorët ekonomik të interesuar mund të bëjnë ankesë pranë autoritetit kontraktor dhe komisionit të prokurimit publik nëpërmjet një formulari standard i cili përmban udhëzimet e nevojshme për plotësimin dhe nënshkrimin e tij, vetëm pranë komisionit të prokurimit publik pasi të jetë paguar tarifa e taksës dhe të kaluar afati 7 ditë nga klasifikimi i ofertave, pranë autoritetit kontraktor dhe komisionit të prokurimit publik nëpërmjet një formulari standard i cili përmban udhëzimet e nevojshme për plotësimin dhe nënshkrimin e tij pas shpalljes së njoftim fituesit. Gjithmonë ankesa bëhet pas shpalljes së njoftim fituesit. Pas nënshkrimit të njoftimit të kontratës, që është ajo forma e shkurtuar, pra ne hartojmë dokumentat e tendrit, proces verbal i miratimit të dokumentave të tendrit, bëjmë edhe atë formularin, forma e shkurtuar që publikohet në APP dhe çdo të hënë në buletin. Pra, pas nënshkrimit të njoftimit të kontratës nga titullari i autoritetit kontraktor, personi përgjegjës për prokurim, ai është kompetent, dërgon për publikim dokumentat e tendrit dhe proces verbal në argumentimit dhe miratimit të specifikime teknike dhe kritere për kualifikim, specialisti i fushës për prokurim dërgon dokumentat e tendrit dhe proces verbal në argumentimit, apo njësia e prokurimit. Kush është kompetencë? Ta me personit përgjegjës për prokurim.
personi përgjegjës për prokurim ka kompetencë hartërisë e bashkimit prokurimit publike, të nxjerrë urdhrin e prokurimit, të jetë pjesë e njësisë do ishte edhe një pyetje, që personi përgjegjës për prokurim është pjesë e njësisë së prokurimit, Komisionit vlerësimit të ofertave. Jo, referuar është vetëm pjesë e njësisë së prokurimit, e ka përcaktuar në ligj në VKM, nuk mund të jetë personi përgjegjës për prokurim pjesë e Komisionit të vlerësimit të ofertave. Në rregull, të tagën ligjvënësi ja ka njohur personit përgjegjës për prokurim, që pasi në shkruar njoftimi kontratës, siç dërgon ftesën për ofertë tek blerjet e vogla, në blerjet e tjera standarde, është përgjegjësi e personit përgjegjës për prokurim që të dërgoj për publikim dokumentat e tendrit bashkë me proces verbal në argumentimit të specifikime teknike dhe kritere për kualifikim. 10A. Në rastin e procedurave me faza, si tham, në procedurat me faza tham tendrat e kufizuar, konkursi projektimi. Në fazën e para ta vetëm plotsojnë kriteret për kualifikim, pra ngarkojnë në sistem gjithë dokumentacioni administrativo ligjor. Operatorët ekonomik që kualifikojnë në fazën e parë, ne i ftojmë për në fazën e dytë që t'japi propozimin teknik edhe financiar. Në rregull, në rastin e procedurave të prokurimit me faza, në fazën e parë të kualifikimit, dokumentacioni duhet të përmbajë vetëm dokumentat e kualifikimit, siç përcaktohet në dokumentat e tendrit. Në fazën e dytë e në vijim, operatori ekonomik duhet të dorëzojë ofertën teknike dhe ofertën ekonomike. Në fazën e parë të kualifikimit, dokumentacioni duhet të përmbajë vetëm dokumentat e kualifikimit, siç parashikohet në dokumentat e tendrit. Dhe në fazën e dytë në vijim, operatori ekonomik duhet të dorëzojë vetëm ofertën teknike, apo A-ja dhe B-ja. Në fazën e parë dhe A-ja ishte vetëm dokumentat ligjor, në fazën e dytë teknike dhe ekonomike. Okej? A-ja dhe B-ja. Se ju kam gatruar këtë C-ja, kam thënë vetëm dorëzojë ofertën teknike, po jo, edhe ekonomike, që kishit këtë B-ja. Në rregull. Pra në procedurat me faza, në fazën e para i ngarkon vetëm dokumentacioni administrativo ligjor, shqyrtojmë dokumentat ne, nëse nuk i plotson, lëm afati shtatitor për ankesat. Në fazën e dytë, ftojmë vetëm që t'japi propozimin teknik dhe financiar, vetëm operatorët ekonomik që kemi kualifikuar në fazën e parë. Në rregull. Në rast se Komisioni i vlerësimit të ofertave i lind nevoja për verifikim ose ndryshim të mjështrimit të anëtarëve, çfarë thamë? Mbani mend? Afati pezullohet dhe rivendoset në afat në momentin që merrim informacionin. Kishte afati 30 ditore, mbani mend mo. Në rast se Komisioni i vlerësimit të ofertave gjatë shqyrtimit të ofertave i lind nevoja për të marrë informacion apo për të bërë verifikime në institucionet të ndryshme për të cilat kanë lëshuar dokumentat, çfarë bënim? Ai e pezullonte shqyrtimin e ofertave dhe rivendoste në afat në momentin që merrte informacionin, ama nuk mund të priste më shumë se 30 ditë. Në rast të Komisionit, afati i vlerësimit pezullohet në momentin e paraqitjes së kërkesës për verifikim apo ndryshim, se mund të një nga anëtarët e Komisionit vlerësimit të ofertave thotë unë jam konflikt interesi, dhe rifillon aty ku është pozulluar me marrjen e përgjigjes apo zyrtarizimit të anëtarëve. Afati i vlerësimit pezullohet në momentin e paraqitjes së kërkesës për verifikim apo ndryshim dhe rifillon vetëm me urdhër të AK-s, A-ja dhe B-ja. Jo, është vetëm A-ja. Se nuk fillon ai me urdhër të autoritetit të titularit të autoritetit kontraktor. Rifillon vetëm në momentin që anëtarët e Komisionit të vlerësimit të ofertave marrin informacionin. Pra se ti mund të jesh edhe anëtar i Komisionit të vlerësimit të ofertave hape dhe konstaton që një operator ekonomik e ke punatin të fuskot. Çfarë do bësh? Do njoftosh titularin e autoritetit kontraktor, pezullohet vlerësimi, derisa të bëj ai zvendësimin e anëtarit tjetër. Dhe rivendoset në momentin që bëhet zvendësimi. Apo mund të kërkosh informacion te tatimet te kinezi, e morë informacionin, u rivendose në afat. Okej, e kuptuar? A-ja do me thënë. 12. Komisioni i vlerësimit të ofertave verifikon dhe vlerëson ofertat e dorëzuar duke kualifikuar vetëm ato oferta që përmbushin kriteret për kualifikim të përcaktuara dokumentat e tendrit dhe janë të përgjegjshme ose të vlefshme, që kanë ofruar çmime më të ulët, përmbushin kriteret për kualifikim të përcaktuara dokumentat e tendrit dhe formulari i çmimit nuk ka gabime. Ja, se vërtet formulari i çmimit nuk ka gabime, po mund të rezultojë oferta anomalisht e ulët ajo. Prandaj përmbushi kriteret për kualifikim, dokumentat e tendrit, dhe është ofertë e përgjithshme dhe e vlefshme. Por ofertë e përgjithshme dhe e vlefshme është shpjegova në orën e parë, ato që nuk kanë devijime dhe përmbushin të gjitha kualifikimet
nuk ka gabime dhe nuk rezultojnë anomalisht të ulët. Pra, kur bëjmë vlerësimin e ofertave, ne çfarë shohim njëri? Plotësojnë kriteret për kualifikim? Po, i plotësojnë. Marrin preventivi, ka gabime? Se në rast se ka gabime preventivi më të mëdha se 2%, nuk bëj para llogaritin e fondit lim, këto ne anomalisht e ulët e heqim. Okej? Prandaj në 3 fazë. Kriteret për kualifikim, gabimet, oferta anomalisht e ulët. Nëse nuk rezulton anomalisht e ulët, nuk ka gabime dhe plotëson kriteret për kualifikim, atëherë ajo është një ofertë e përgjeshme dhe e vlefshme. Aja, 13. Pas përfundimit të procesit të vlerësimit të ofertave, kur mbaron nga KVO-ja, se kush e bën vlerësimin e ofertave, bën komisioni. Autoriteti kontraktor bën klasifikimin përfundimtar dhe harton njoftim fituesit, komisioni i vlerësimit të ofertave përgatit një raport përmbledhës, apo pas përfundimit të afateve të ankimit përgatit një raport përmbledhës për procesin e shqyrtimit të ofertave dhe dërgon për miratim titullarit të autoritetit kontraktor. Pas përfundimit të procesit të vlerësimit të ofertave, çfarë bën ai? Harton njoftim fituesin para prag. Pastaj hartohet raporti përmbledhës, okay? Pra, pas procesit të vlerësimit KVO-ja, çfarë do bëj? Akoja, do hartoj njoftim fituesin para prag. Raporti i vlerësimit bëhet në fazën më vonë. 19. A. Kush janë fonde publike? Fonde publike janë të gjitha ato fonde që janë të përcaktuara për prokurim publik, mbajeni mend. Çdo vlerë monetare e buxhetit të shtetit e përcaktuar për përdorim në prokurimet publike. Janë gjithë ato atje, por gjithmonë kanë termin nga mbrapa prokurim publik. Në rastin konkret 15 në Kenia. Çdo vlerë monetare e buxhetit vendor, jo, se mund ta kesh për ujë, dritë, jo çdo vlerë monetare. Fonde ndihme ose kredi të dhëna nga donator sipas një marrëveshje ndërkombëtare, jo, por nëse në këtë marrëveshje ndihme apo kredi nuk është e përcaktuar që të përdoret për prokurim publik, ti nuk i pra do kenë ato destinacion të cilët kanë përcaktuar në marrëveshje. Në rregull. Të ardhurat nga shteti, ndërmarrjet lokale, shoqëritë tregtare dhe ndërku shteti zotron 50% të aksionit ose kapitalit. Këtu do ishte për prokurim publik për shkak. E para, pra çdo vlerë monetare buxhetit të shtetit e përcaktuar për prokurim publik. Urdhër në rast fondesh nga jashtë. Pra janë çdo vlerë monetare, mund të ketë e pushtetit vendor, fonde ndihme ose kredi. Po. Fondet e kredia, për shembull, kemi me gjermanët, kemi me italianët, ne që kemi projekte që na janë të kredi, apo janë të destinuar për shembull që do jenë vetëm për arsimin profesional. Për rikonstruksion shkollash të arsimit profesional, për makineri e pajisje të shkollave, pra janë dhënë me këtë destinacion të përcaktuar. Që patjetër, në momentin që përcaktohet në marrëveshje apo edhe në grant, që këto fonde do bëhen me prokurim, do të nështrojnë ligji prokurimit publik shqiptar. Pra përcaktohet që ke marrëveshje. Kontratat publike, si ju thash, janë, do të bjerë dhe kjo pyetje. Nuk kemi dhurim në prokurim. Janë gjithmonë kontrata me shpërblim që kanë dy palë. Pra, kontratat publike, duhet ta lexoni shumë mirë pyetjen, se disi vetëm te pyetja është gjithë i leja atje. Janë kontratat me shpërblim, të lidhura me shkrim, se në fund pasi përfundoi procedurë prokurimi, a lidhi një kontratë, a lidhi me shkrim. Në rregull, logjika. A është me shpërblim, ka objektin edhe vlerën 5 lekë, 7 lekë sa do bëj kontrata. Ndërmjet një ose më shumë operatorëve ekonomik, sepse mund të jetë tek, mund të jetë joint venture, dhe një ose më shumë autoriteteve apo enteve kontraktori që ka si objekt kryesor kryerjen e punimeve, furnizimin e mallrave ose shërbimeve në përputhje me këtë ligj. Pra, kjo është aja. 16. Me dhurim me shpërblim të lidhura me shkrim, vetëm midis një operatori dhe një autoriteti që kanë objekt dhe afat të përcaktuar për kryerjen e punimeve. Pra, gjithmonë kontratat publike janë ato kontrata që janë të lidhura me shkrim, që janë me shpërblim, të lidhura ndërmjet një AK-je ose shumë AK dhe operatorëve ekonomik në përputhje me ligjin e prokurimit publik. Në rregull, nuk kemi dhurim. Administratori i autoritetit kontraktor në sistemin e prokurimit elektronik, këto që keni bërë me zyshën. Shërben, për çfarë bën ai? Për krijimin e procedurave të prokurimit në sistem, vetëm për pezullimin e procedurave në sistem, për ndryshimin e fjalkalive të llogarive, apo për krijimin, ndryshimin e fjalkalimeve, apo bllokimin e llogarive të përdoruesit, si dhe për procesin e pezullimit. Kjo D-ja. Se në rast se na vjen ankesa për dokumentat e tendrit, çfarë? Personi përgjegjës për prokurim njofton administratorin e sistemit që pezullojë procedurën. Se na kanë ardhur ankesa për dokumentat e tendrit. Pezullimi në sistem bëhet vetëm në rastin e ankesave për dokumentat e tendrit. Se në rast të vlerësimi ofertave nxjerrim urdhër, nuk kemi çfarë pezullim në sistem. Pezullimi në sistem që e marrin vesh operatorët ekonomik, ndodh vetëm në rastin për
dokumentat e tendrit. Në rregull, kur krijon një procedurë prokurimi në sistemin e prokurimit elektronik, afati për pranimin e ofertave, metod hapis duhet jetë njëjtë apo të ndryshëm? Te informacioni administrativ. Duhet jetë të njëjtë. Pra afati i fundit për pranimin e dokumentave duhet të jetë vetëm ditë feste zyrtare apo ditë në fundjavë për gjitha procedurat? Jo. Data e publikimit, që i përmend, është data e shpalljes së procedurës në sistem dhe shërben për llogaritjen e afatit të fundit të pranimit të dokumentave dhe data e zhvillimit të tendrit, të cilët janë të njëjta. A është e njëjta kjo? Po, kjo është. B-ja, jo C-ja. Pra, kur krijon një dosje tendri me mjet elektronike, jo te blerjet e vogla, se te blerjet e vogla afatin e shpalljes së procedurës e bën vet ai që krijon dosjen e tendrit. Kurse në APP, data e publikimit që bëjmë publikimi dokumentave të tendrit në APP, është data e shpalljes së procedurës në sistem. A është data e procedurës së shpalljes në sistem dhe po. Dhe shërbejmë për llogaritjen e afateve të fundit të pranimit të dokumentave që duhet jetë të njëjtë me hapjen e ofertave. Në procedurat e hapur të thjeshtuara, si themi 10 ditë nga data e publikimit të dokumentave të tendrit në APP. Unë i hedh dokumentat të premten, a do më publikohen të hënën mua ato? Do më publikohen të hënën. 10 ditë do rrinë në sistem dokumenta, do rrinë. Data e fundit të pranimit të si bëhet llogaritja e afateve, thash, nga momenti që publikohen dokumentat e tendrit në APP, vërtet ti krijon një procedurë të hapur të thjeshtuar sot në ngritur dhe prokurimi bëra dokumentat. Po unë afatin për pranimin e ofertave nuk e llogarit sot, po e llogarit nga momenti që do të publikohen dokumentat e tendrit në APP. Nëse i nisu dokumentat të premte, dokumentat do të shpallen të hënën mua. Dhe vjetë që do ta llogarisë që nga e hëna. Dhe data 11 po ja fus kod që do jetë hapja e ofertave, do jetë afati maksimal që unë do të pres oferta, dhe po ato ti do bëhet edhe hapja e ofertave, që duhet jetë e njëjta datë, kupton? Afati përfundimtar për pritjen e ofertave dhe hapja e ofertave duhet jetë e njëjta datë. Në rregull, e kuptuat? Nuk duhet të nxitoni, duhet ta lexoni edhe në kush do të marrë pjesë të testit. Ko keni plot, lexojeni pyetjen mirë, pyetje dhe gjithë ideja që ndron mënyra se si është formuluar pyetja. Çdo procedurë prokurimi e krijuar në sistemin e prokurimit elektronik duhet të përfundojë me lidhjen e kontratës së nënshkruar, duhet të përfundojë, ishte edhe kjo pyetje, me arkivimin ose anullimin e saj, duhet të përfundojë në marrëveshje skuadra apo duhet të qëndrojë në sistem. B-ja, pra çdo procedurë prokurimi e krijuar në sistemin e prokurimit publik duhet të përfundojë në rast se procedura realizohet do ta arkivojmë. Njoftimi i kontratës së shkruar iku ose në rast se anullim me anullim. Pra dy janë, ose me arkivim ose me anullim.